Kështu e teme, kështu? E, kështu, kështu. E, mban mend, si sot 72 vjetë më parë? Ta që që prodhikon memorien ti me ti, jo? Ja, më... 72 vjetë më parë, shliruam Tiranën, unë se ti kesh në malë. Lena shi lafos mua, me mua ta shi ta kuptosh që kush është temja. E. Unë jam plak në mosh, për mua më thuaj datën, orën, muajnë, vitin, të them gjarjen. Ashtu? Ska me mua. Dakord. Dakord. Muaj qeshor. Dakord. Data 25. Dakord. Ora 10. Dakord. Viti 1924. Ore, ja, që s'kam një koburë t'japë mu në kokët. Qa është e kjo që the nashti? Qa është e kjo që the? E? Ja këtë datë zdo të bajmante dhe pikë. Do t'a bëjt, që i do t'a bëjt, që i do t'a bëjt, që i do t'a bëjt, se të kapën gjermanët për daj! Të të vijë turp, të të vijë, në zekë të qërë, kja i zë shoku në gojë plagët. Plagët? Se të rëmbin plagët kështu, ha? Mirë, mirë. Po që doje të më thoje, se më thej që do të them sekretin e jetës. Po që të tregoj ti ta plasë mu fityr të nëzirë të ratë nashi. Dhe nashi. Jemi, po si, jemi qok, po në ledon kam të... Jemi kraftuar për një idean. Ashur, nashi të gjopë se të thira, se duhet të ndaj një sekret të madhë se jetës nuk i djet. Se ja nesër dhe e vdes ti, ku që të tregoj unë të? Kuston? Ashtuar. Ashur. Ashtuar. Nashi që ti, po të gjo, betoj që këte që do të temu nuk do të aftesh një riut. Edhe kur të vdekë, mos e thua njëri. Jo, po jo bre teme. Betohu. Mua më përdakon mu. Betohu. Ja, për këtëshë. Dakord. Në operacionin armik të qershorit 24, unë shpetova një vajz të një sitit gueril të Tiranës. Ja. Kë shumë mirë ke për, shumë mirë. Kjo do të thotë se ke mbrojtur shokun, edhe për shokun, ti ishe gati tjepje edhe jetën. Në këtë rast nuk duish jeta. Kërëtan? Po pëse? E ndishi Gjermanët këta. Si? E, unë që është veshur si grua me Ferexhe, këshu kuptan apo jo? Hajde në muaj, thashun këta. Një të amarun në shpintime edhe e njita direkt e fshea në prapafingo. Po, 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 po. Erë Gjermanët kërkuan, rëtulluan, nuk gjetë një. Kërëtan? Po ata nuk i kënë, aty rotullu ata. Kërkonin këtë të njësitit goril të qupën. Vësi, vësi. E, mirë, më thot mua kjo falimderit ta teme që unë atyre kësha pseudonimi Nujku. Pa, më tha falimderit që më shpëtove jetën, tha qa do t'ina mua ta një ma thuaj. E dhe? Ja, këte duat të mund t'ina shi. Tur pa po nder, i thash unë, duat t'esh dashnorja ime. A? Dhe? Pranoj ajo. Pranoj? Me njëherë me të tretën pranoj. Po, nga mos pranon da jo teme e mërrije. Ashur. E, të dilë të jasht e të atë dhe koqin e plupit në Gjermani. Ashur. Ashur. E, të shi. Unë edhe shpëtova se e mbaja në plëndorë se mbaja. E mbaje mirë, pa, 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 pa. I e pja tri herë në ditë për të ngërën. Hante dhe veta jo. Hante. Pa, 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 pa. Pa si, pa si. Po mirë, mirë se më the që kam diçka që duat të ndaj vetëm me ty. Po, nashi... Atë sekretin dua. Po, nashi unë kësa i kam thënë, fshiu këtu në prapafingo, kur të mbaroj lufta, do të them unë. Nashi po të pyes ty, a të vetë ti them që kam mbaruar lufta? Se po shkojmë 85-90 vjetë që dhe s'me mbajnë gjunjit të ngjitem në prapafingo. Se akoma në prapafingo është? Aty është, aty. No. Nuk e ti që ka marruar lufta akoma. Se ka marrvesh? Jo, se ka marrvesh. Po ik në zire, se gjunaf, ik në zire. Po mos i thua një riu? Jo, më teme. Jo, të shi, ik se gjunaf e bore në qafë. Ik ta marri vesh dhe ajo, të shlirua Shqipëria. E parrua lufta, gjunaf. Atë të thua. Gjuna,
E të fashizmi. Liri popullit. Kush e di sa e mirë ka qenë kërë ka njërë temja. I kanë Gjermanët e fundit të ndërtojmë Shqipërin e re. Shqipërin e re? Ma bëta shi vetëm po ta prishim se e ndërtuar Shqipëria. Po mirë, po emrin si ta thonë në bre. Meri, pseudonimin e kam Juledelja. Juledelja? Juledelja? Po. Unë mendoja, i thoja, temës, kush duk Juledelja? Raj për thoshte, se kam në rujku. A maskaraj, maskaraj! A maskaraj! Unë jam Beqo. Beqo Kokodashi. Kokodashi! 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 I bavorja i shfaqe zhjo. A Julia Dele! O Lule Dele! Qa Lule Dele, mërë, e të pëshës! Të të mërë? Ti pëshë ma mërë Lule Dele në mua, po qënë? Ti ma mërë Lule Dele, pëshë? Pëshë? O qa Lule Dele të mërë anë dhe? A të thash që unë e kisha pësot anë imin ujku. Unë të thash që Lule Dele në ngri ujku. E kisha fjallë për vete, ore. Gjala për vete. Po pse? Aq më bërë, më bërë. Ka qenë dashdoria jote kjo? Po këte disha unë bre teme. Edhe në shi më qëkur kolare mua ti, pak se ta shpëtova e ka gjallë, po në lavose. A, për kja faunin atë. Dhe, dhe, dhe. A, lumë. Ja, kështu jetuan për gjithmon të lumë tur. A, lumë.